janë bërë me i si atë shënë me edukativ, me i komunikushëm. Si që të përpara se? Me përpara kam qenë tip rebel, le të imi tip qapkan, kokë ngjeshur që që i thoshin të moshmit e vjetër, që bëhe si pas kokës time, por gradualisht duke u rritur, dhe duke lexuar, sidomos duke lexuar shumë, jam vetë ndërgjësuar që unë të bëhem një njeri më i mirë për veten time, për familjen, për shoqërinë, për qytetin. Ti thua që tek leximi ke zbuluar të shohësh njerëzit edhe me humanizëm. Patjetër. Pse? Si arrite në këtë pikë? Sepse nuk jemi human më në këtë periudhë me njerëzit. Sepse kur bëhet fjalë për humanizëm, duhet të flasim për ndërgjegjësinë vetjak. Sa më tepër i ndërgjegjëm ti jesh për një fakt të qëllimshëm ose jo të qëllimshëm, vetvetiu situatat të bën të reflektosh dhe ka të bëjë më tepër me emocionin. Kur diçka të emocionon, vetvetiu bëhesh edhe human. Sepse humanizmi çfarë do të thotë? Dashuri për njerëzit, për kafshën, për objektit, për çdo gjë. Do të bëj, shiko, Elira ma pyet pak. Një person, qoftë ka emocion, sa do Mary Glenin. Ai bëhet human vetë. Po, ma pyet pak Mary Glenin, jam kurioz. A bën më pak hile tani që lexon më shumë kur vjen puna tek mishi? Se sidomos shqiptarët janë pak skeptik kur vjen puna tek mishi. Thonë gjithmonë, mje pa të pjesën pa hile, mje pa të mishin e mirë. Le të themi kam ndryshuar, do të thonë nuk jam strikt, jam gjithmonë më i dashur, gjithmonë jap më tepër. Nuk jam siç i themi në Elbasani, matja fiks kanarit, po gjithmonë jam i mirësjellshëm me njerëzit dhe gjithmonë ja plotësoj dëshirat. Floria, ajo që i bën çudi qytetarëve është fakti që si mundet një kasap që paragjykohet duke qenë një katil vrasës, pavarësisht se vret kafsh të cilët të gjithë ushqehen, mund të lexojë kaq shumë libra dhe Mary Glenin ka një përgjigje edhe për këtë. Sepse është vetvetiu ndjenja që kam unë për adhurimi për jetën, për kafshët, por puna është punë, puna është gjë, nëse normale duhet të jetojmë, njeriu duhet të konsumoj mishin. Në fakt, është e çuditshme se ne na bëm përshtypje Mary Glenin, ne na bëm përshtypje Mary Glenin, po ne duhet na bëjmë përshtypje ata të tjerë që s'lexoj.